të nderuar pjesëmarrës. Mirë se keni ardhur sot në këtë mjedis të bukur të stadiumit të lojrave me dorë të qytetit tonë. Zyra vendore Arsimore Tropoj, në bashkëpunim me shkolla Qendër Komunitare, Bashkinë Tropoj dhe Drejtorinë Rajonale të Arsimit Parauniversitar Lezhë, organizojnë sot aktivitetin. Traditat etnokulturore të Tropojës si trashëgimi e çmuar e brezave. Aktiviteti do të promovojë vlerat e traditës me objekte të artit dhe zejeve, të cilat do të jepen me çmime simbolike, dhe të ardhra do të shkojnë në ndihmë të fëmijëve të Ukrainës, me moton ndihmoni fëmijët e Ukrainës. Gjithashtu do të ketë edhe promovim të traditave sportive dhe lojrave popullore. Ju uroj mirëseardhje nxënësve, mësuesve dhe prindërve të shkollave, të cilët me mund dhe përpjekje të vazhdueshme synojnë të kthejnë shkollat e tyre në mjedise miqësore për të gjithë. Mjedise të hapura për çdo njeri që mund të kontribojë sa të pak në drejtim të vlerave të çmuara të traditës, artit, zejeve dhe sportit, duke kthyer ato në mundësi progresi dhe zhvillimi. Falenderojmë sidomos prindërit, të cilët vazhdimisht na janë gjendur pranë, duke na ndihmuar në realizimin e projekteve tona të përditshme. Mirënjohje për të gjithë të ftuarit, përfaqësuesit e bashkisë, të institucioneve, të Komitetit Olimpik Shqiptar, mirënjohje për bashkëpunëtorët e realizimit të projektit tonë, Pallatin e Kulturës Dardania, Qendrën Kulturore të Fëmijëve. Mirënjohje të gjithëve ju që keni kontribuar. Vaja e Kunës, improvisuar nga nxënësja Orkidea Ismail Geci. Ka dal drita në lugje të verdha, andal drit e drit nuk ka, e ka pirë varë në mirit, balt e zezë që dritën ha. Rëm ka gjeli, e gjeli së nëzë, mu i ka shti gjadin dërdhe, dhe i duke ciflet varë. Bab, kam ftohtë, më shtypi mali, ku është porta që të dali? Muni me zotat, zbëndoj gjyqje, i vën zemrës 20 kyqe. Është dritë mali për tek shpia, mbra pahia, parazia, anash era dhe mëria, dhe aj kuna mbi të tërja. Dhe aj kuna, borë të këpragu, këthyër qyqe që së largu. Kur ka datë e lugjet nana, sytë ka ngritur ku është hana. Qaf shmalkuar gjënë thua, që zma qovë një naj mua, si që bëm grua ja me grua. Tu shkim drita të mloftiri, një pik ujë mos pash të gjiri, mos pash frym në qive tokë, të plasyri për një zogë, mos të mbif që fje barë, rënd shtatë zën e pjash një varë. Ahu 300 vjeçku ullet, drith me sajnë e paci sudet, fike vajtimin gullet, zën vjeshtoset të lëshon fletet, si që dërët kosherja bletet. Me flërinja mbulon gjallit, varin dhe gjysmin e malit. Ndalen zoqë në fluturim, ndalen bishat në shtektim, ndalen ujvrarat në bihone, bëhen për edhe balkone. Ndalen yjet rrisin togun, shtyn me bryda shoku shokun. Të zën vend e të dëgjojnë njemi qijej se si lëtojnë. Karë nana, qohu gjallë, si nuk ngrihesh për mu falë. Dilë për i burgu që s'ka derë, mbushë e baluken me erë. Dilë ndër shpate të thaditesh, ka për ce ullë bërë të rritesh. Tu përgjirin, shko gjejzana, se ty varin, taru nana. Dili bukur i plot hire, tu bësh drit trojevi i lire, në keftot ku kiran, ja ku është e zeza nan. Po dhe balin për bivar, ta ngro baltën ta bezjar, të ta ngro trupin që dridhet, gjaku që në zemën bdivet, ngrihu, se nëna këtë e zngrihet, që sa malet t'i hanhijet. Aty ku aj kuna qau, në të rria gurën qau, u bëllum e rjedha koma, valbëroj aty valbona. Aty moti e ditve tona, ande nga derdi malkimin,
Bjesh këtë thanë gjej bërimin, bjesh të namun a u thonë, ku së rëndon një milingon, aty është e qanë akoma, plot me vaje, vise tona.